Ministri i Financave dhe ekonomist Arben Ahmetaj ka pranuar problemet e ngritura nga Departamenti Amerikan i Shtetit për klimën e investimeve në Shqipëri, por zgjidhjen e lidh me reformën në drejtësi. Sipas kreut të financave, tashmë sfida kryesore është një drejtësi e fortë dhe transparente, pasi implementimi i plotë i reformës në drejtësi do largonte korrupsionin, do rriste investimet e huaja dhe do ta bënte Shqipërinë më konkurruese. Reforma në drejtësi do të reduktoj ose diskurajoj, dekurajoj korrupsionin, do të promovoj investimet e huaja dhe të brëndshme dhe do të lejoj Shqipërinë për të konkuruar më suksesshëm në ekonominë botërore. Për të gjithë ata që tentojnë të pengojnë reformën e drejtësi dhe vettingun, që të mos vazhdojnë të bëjnë, sepse është kundër qytetarëve shqiptarë. Është thirrje e drejtë për drejtë. E përsa i përket koncensioneve, PPP Ahmeta ju shpresë është një procedurë që zbatohet në të gjithë botën, ndërsa premtoi se në mes të vitit tjetër do hyjnë në fuqi ndryshimet ligjore, sipas të cilave nuk do pranohen oferta të pakërkuara. Duke filluar nga ndoshta mesi i vitit tjetër, nuk do të ketë më oferta të pakërkuara kryesisht në infrastrukturën rrugore. Kreu i financave deklaroi se niveli investimeve të huaja në vend është i kënaqshëm, pasi vetëm gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti arritën në 284 milionë euro dhe pritshmëritë janë që mund të shkojnë në 980 milionë euro në fund të vitit.